Përshëndetje, miqtë e mi. Mirë se vini në kanalin tim Tea Tarot. Për lexime personale, më kontaktoni në Instagram Tea Tarot 2025. Dhe tani, do të marrim disa karakteristika të gërmave të alfabetit, pra të gërmës së parë të emrit tuaj. Ç'na thonë? Gërma R. Unë lejoj shpirtin të dridhet dhe të çlirohet. J. Butësia ime shëron uji im lan çdo plagë. Y. Unë jam pikë drite, thjeshtësia ime është fuqi. Z. Unë zgjedh me vetëdije në çdo kryqëzim jam e lirë. V. Unë shoh përtej vizionit tim, dritën që ndriçon rrugën time. Sh. Intuita ime është zëri i shpirtit, unë besoj tek ajo. A. Unë jam fillimi, unë jam vetë fryma e jetës. Q. Unë dalloj unikalitetin, unë jam bekim në univers. Zh. Unë ndriçoj nga brenda, shkëlqimi im është i përjetshëm. Gj. Unë digjem për dritë, pas çdo zjarri rilind. Z. Unë rrjedh, unë jam kohë, lëvizje, jetë. S. Unë zgjedh të përkulem, pa u thyer, brishtësia ime është forcë. B. Unë ushqej me butësi, dashuria ime është rrënjë dhe dritë. G. Unë qëndroj i rrënjosur, stabiliteti im është paqe. F. Zjarri im më udhëheq, përkushtimi im më ngreh. Ë. Në heshtje gjendem, në heshtje ndriçoj. E. Unë jam ajër, le të rrjedh, lehtë dhe të frymoj të rilind në brishtësi. Dh. Unë dëgjoj zërin e brendshëm, e vërteta jeton në thellësi. Dhe gërma D, unë mbaj thellësi, shpirti im është derë përtej të dukshmes. Këto ishin karakteristikat e disa gërmave të alfabetit. Faleminderit shumë miqtë e mi. Mos harroni të më bëni subscribe në kanalin tim Tea Tarot.